Ditët që më ndryshuan jetën. Dëshiroj t'i tregoj secilit se afërsia e Allahut ka standarde. Në bazë të tyre njeriu mund ta shohë nëse është më afër apo larg Allahut. Tregimi im fillon nga fëmijëria kur prindrit më lejonin të dëgjoja suret e shkurtra të interpretuara të Abdul Basit Abdusamedit. Kur e dëgjoja zërin e tij qaja, por nuk e dija pse. Nga leximi i tij kisha mësuar suret e shkurtra. Kur lexoja Kur'an përpiqesha ta imitoj atë. Kështu më kaloi koha deri në moshën 14 vjeçare. Atëherë, hapas hapi, fillova të largohesha nga Allahu gjithnjë, derisa nuk erdhi dita në të cilën Allahu deshit më bënte me dije se kozmosi e ka sunduesin absolut, i cili ka mundësi të ngjallë dhe të vdesë. Isha në vitin e tretë të shkollës së mesme. Në fillim të vitit shkollor morëm lajmin se vllai im, një vit më i madh se unë, kishte ndruar jetë. Atko, së bashku me prindrit ishim jashtë bëndit. Ky lajm më goditi si rufe, por nuk qava shumë, sepse zemra më ishte ngurcuar. Nuk dëgjoja Kur'an. Që falesha. Isha larguar shumë nga sunduesi i qeve dhe i tokës. Derisa u kthym në vendelindje, vëllain e kishim barrosur. Ishte ajo dita e parë ardhjes time në Egjipt dhe atëherë besha hijabin. Më herët, sa herë që arrija në Egjipt, e para që bëja ishte të largoja hijabin. Shkuam bareza, gjava shumë duke i evokuar të gjitha. Atë ditë u bëreve të dishme se të gjithë po ecin në atë rrugë dhe se ky ishte fati të gjithëve ne. Mendova se çfarë do të bëja po të isha në vendin e tim vëllai. Çka do të ndodhë kur të kaloj mbi urën e Siratit? Këto ditë për herë të pare kuptova domethënien e urës së Siratit. Vendosa të vije hijabin dhe kur më të mos e hiqja. E vesha hijabin dhe pasi u regjistrova në fakultet, e njoha mirë edhe shoqërinë fisnike, e cila nga shkatrimi më çoi drejt qëllimit. Nga ta mësova se ç'është dashuria për hatër të Allahut, ç'është sinqeriteti në vepra, ç'është qarja nga frika dhe respekti ndaj Allahut. Pas të gjithë fuqishmit në këtë, më së shumti, më ndihmoi vëllai im. Dëshiroj që ai që nga mëshira më udhëzoi në rrugën e drejtë, t'i udhëzoj edhe të tjerët para se të vijë dita kur më nuk ka mundësi për pendim.